Megjithse ka kaluar në lexim të parë në Kuvendin e Kosovës, projekt ligji për byron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme do të kaloj sërish në duart e antarëve të Komisionit të Venecias. 34 amendamente janë ndryshuar dhe ato me kërkesë të kryetarit të Kuvendit Glau Konjuca do të verifikohen nëse janë në pajtim me rekomandimet e këtij komisioni. Kryetari i Komisionit për Legjislacion Adnan Rustemi thotë se janë marrë parasysh të gjitha vërejtjet dhe sipas tij tashmë është qartësuar mënyra e iniciimit të procedurës për verifikim. Gjithashtu në mesin e ndryshimeve i është hequr nga përgjegjësia Komisionit për Legjislacion mbikëqyrja e byros dhe përzgjedhja e drejtorit të përgjithshëm. Ky komision do të ketë rolin e mbikëqyrjes së punës së byros, respektivisht të drejtorit, por dhe do të zhvilloj procesin e përzgjedhjes së drejtorit. Do të shpallë konkursin, do të zhvilloj intervistat, do të vlerësoj kandidatët dhe do t'i bëj një propozim Kuvendit Kosovës, respektivisht do të bëj disa propozime. Kërkesa e Konjufcës që amendamentet e ndryshuara të verifikohen nëse janë në përputhje me rekomandimet e Komisionit të Venecias është bërë në koordinim me Ministrinë e Drejtësisë. Zyrtarë të këtij dikasteri kanë thënë se është punuar në përputhje me standardet kushtetuese dhe ndërkombëtare. Veprimin e kryeparlamentarit e shesit të duhur Instituti Kosovës për Drejtësi, i cili ka qenë pjesë e grupit punues për hartimin e këtij projekt ligji. Kur do që të bëhet ky projekt ligj apo të miratohet, është shumë e rëndësishme që i njëjti vetëm të jetë në përputhje me kushtetutën dhe të mos shkelën të drejtat e qytetarëve. Kuvendi kishte miratuar në parim projekt ligjin për byron shtetërore për verifikim dhe konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme në korrekt aktivitet.